natyrisht do ndryshoj niveli i gatishmërisë, i cili ka të bëj me vetë situatën. Me gjitha të mendoj që edhe niveli i gatishmërisë, i cili vetiu nuk do tjetë në atë shkallë që ishte, nuk do t'i të nështrohet provokacioneve dhe bombardimeve pasi forcat sërbe ikin, duhet jetë me gjitha të në nivel të një strukture ushtarake të organizuar mirë, pasi zhvillimet në Kosovë, të cilat pa tjetër do t'jenë progresivisht pozitive, do t'kenë dinamikën e tyre. Me gjitha të deri në përcaktimin përfundimtar të pambarësisë Kosovës, duket që do të ketë një proces dhe ne do të ndjekim dhe në realizimin e tij. Ju keni dinë që ushtar, një pjesë e ushtarëve serb do jenë të pranishëm pas largimit të plotë të tyre në pikat kufitare? Prania e tyre në pikat kufitare ishte sipas marrëveshjes Rambujes. Dihet që ajo marrëveshje u ka përzyer dhe nuk e mendoj që do të jenë të pranueshëm më ushtarët serb në kufi. Pas një bashkimi shpirtëror, si ky që ndodhi në këtë muaj, e një bashkim në kuptimin e marrëdhënieve të tregtare, ekonomike edhe sociale, megjithatë kufit në kuptimin konvencional do të mbeten.